Prokuroria për krim të organizuar ka dalë me detaje në lidhje me aratisjen e ish-kryeministrit Nikola Gruevski. Ata thonë se më njëherë pas informacionit se Gruevski është aratisur, kanë lëshuar urdhër për sigurimin e incizimeve nga më shumë hotele në Shkup, nga rruga Shpile dhe Dibër, nga aeroporti i Shkupit edhe nga të gjitha pikkalimet kufitare në drejtim të Shqipërisë. Nga Interpoli nëpërmjet Ministrisë së Punëve të Brendshme është dorëzuar informacion me të cilët nuk ekzistojnë të dhëna për dalje tani më të dënuarit Nikola Gruevski në asnjë pikë kalim kufitar të Republikës së Maqedonisë në periudhën kritike. Njëkohësisht nga hetimi i bërë në sistemin e integruar për kontroll kufitar, është vërtetuar se nuk ekziston dalje e evidentuar nga territori i Republikës së Maqedonisë të dënuarit, thuhet në raportin e prokurorisë publike. Mëtej në raport thuhet se prokuroria ka kërkuar sigurimin e videomaterialeve nga Mali i Zi dhe Shqipëria. Ekipi i prokurorisë publike me kërkesë të autoriteteve malazeze kanë shkuar atje dhe kanë siguruar videomaterialet, ndërsa nga Shqipëria nuk janë siguruar. Prokurori publik ka dëgjuar 56 persona, prej të cilve 28 zyrtar policor nga pikkalimet kufitare, 6 antar të sigurimit të Nikola Gruevskit, 5 persona zyrtar nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe 17 persona të tjerë, thuhet në komunikatën e prokurorisë. Deri në këtë moment, prokurori përgjegjës nuk ka evidentuar ekzistimin e përgjegjësisë të personave zyrtar, të cilët i kanë ndihmuar ose kanë marrë pjesë në organizimin dhe realizimin e ikjes së të dënuarit Nikola Gruevski. Argumentet e grumbulluara çojnë në konkluzion se ka pasur lëshime të caktuara në veprimin e disa institucioneve, të cilët nuk paraqesin vepra penale dhe nuk janë në kompetencë të prokurorisë, thuhet më tej në raport. Prokuroria publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit gjatë kësaj kohe ka vërtetuar se i dënuari Nikola Gruevski në shtator të 2018-s, në ditë të njëjtë nga 3 banka të ndryshme ka tërhequr paraforsisht 120.000 euro nga llogari personale, ku pastaj bankat kanë njoftuar organet kompetente.